Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kjo është veprimi të cilin femrat e bëjnë çdo ditë dhe po i shkakton rënje të flokëve. Flokët mund t'ju bijnë të gjithve dhe kjo nuk është një çudi. Në disa raste rënja e flokut ja trubohet ndryshimeve të stinëve, e në disa të tjera mungesës së vitaminave dhe mineraleve. Megjithatë, në këtë video do të mësoni për arsye të tjera shumë herë më befasuese pse flokët tuaj kanë filluar të bien. Një nga arsyet janë medikamentet. Shumë medikamente, siç janë holluesit e gjakut, solucionet kundër akneve të pasur me vitamin A, ilaçet kundër artritit, depresionit, por edhe zemrës dhe tensionit, kanë efekte anësore për flokët tuaj. Një prej këtyre efekteve është edhe rënja e flokëve. Gjithashtu, lindja e një fëmijëve mund të shkaktojë rënje të flokut. Pas lindjes së fëmijës, nëna humbet shumë flok për shkak të stabilizimit të hormoneve. Rënja e flokut ndalon 6 muaj pas lindjes. Edhe mungesa e hekurit mund të shkaktojë rënje e flokut, si tek meshkujt ashtu edhe tek femrat. Rënja niveleve të hekurit ndikon te shëndeti i flokut. Nëse në organizëm keni pak hekur, atëherë ju bien flokët, thonjtë do të jenë më të brisht. Lëkura do t'jetë e verdhë dhe rrahjet e zemrës do t'jenë më të shpejta. Një faktor tjetër që ndikon të gjithë personat për rënjen e flokut është stresi. Stresi e plogështon sistemin imunitar. Shqetësimi dhe ankthi pengojnë rritjen e flokut dhe nxisin rënjen e tij gjatë krehjes. Larja e flokëve. Përdorimi i tepërt i solucioneve të larjes së flokut, krehja dhe fërkimi gjatë pas larjes me peshqir do të nxisë rënjen e tyre të madhe. Edhe tharsja e flokëve mund të shkaktojë rënjen e tyre. Tharset e instrumentat të tjerë për dhënien e formës së flokut, llaku, boja, kanë një ndikim në shëndetin e flokut. Domosdoshmërisht, flokët do të bëhen më të brisht dhe do të këputen më lehtë. Gjithashtu edhe në një sëmundje mund të shkaktojë rënje të flokut. Besojeni ose jo, rënja e flokut është një shenjë përbashkët e 30 sëmundjeve. Përfshirë ato që rrezikojnë tiroiden dhe imunitetin. Njeriu i bjen flokët edhe kur ka në grip, ka temperaturë ose ka ndonjë infeksion. Edhe konsumimi i tepërt i duhanit mund të shkaktojë rënje të flokut. Flokët nuk janë imun ndaj duhanit. Toksinat e tymi duhanit kanë një ndikim të fortë të floku, duke penguar rritjen dhe nxitur rënjen e tyre. Çrregullimet e të ngrënit. Anoreksia dhe bulimia janë dy çrregullime më të forta të të ngrënit. Ato manifestohen edhe me rënjen e flokut, sepse trupi nuk merr ushqyesit e nevojshëm. Këto çrregullime mendore duhet të trajtohen nga një mjek profesionist, por do jeni mirënjohës nëse i trajtoni ato me ndihmën e specialistit, të cilin mund t'ju ndihmojë për të përmirësuar cilësinë e flokut tuaj. Është normale që flokët të bien çdo ditë, por duhet të kuptojmë kur rënja e flokut është më e madhe se normalisht edhe të bëjmë ndryshime në rutinën për kujdesin e flokut. 50 deri në 100 qime floku na bie në ditë dhe është normale të shohim disa fije në jastëkun, sidomos në mëngjes ose në tualet pas dushit. Sasia e flokut që bihet mund të varet gjithashtu nga gjatësia dhe trashësia e tyre, madje edhe nga dhoi i jastëkut me të cilin flini. Por nëse shikoni pjesë të lëkurës së kokës që fillojnë të duken boshtë dhe pa flok, mund të keni arsye pse duhet të shqetësoheni. Ja disa këshilla si të kuptoni që po ju bien flokët më shumë se zakonisht. Një nga këto këshilla është të provoni të tërishni flokët butësisht. Një nga mënyrat për të kuptuar nëse po humbisni më shumë flokë se normalisht, është duke mbështjellë një gisht afërsisht 60 fije floku dhe ta tërishni atë butësisht. Normale është të bien jo më shumë se 3 fije. Nëse bien më shumë se kaq, ju mund të keni ndonjë problem në shëndetin tuaj. Shihini me vëmendje sa flokë ju bie. Është normale të humbisni pak flokë kur bëni dush, edhe gjithashtu mund të humbisni sa më shumë kur të kreheni më pas. Por nëse vazhdimisht vëreni shumë flokë në dyshemen e tualetit, kjo mund të jetë një shenjë për rënje të flokut. Një mënyrë tjetër për të përcaktuar nëse po humbisni shumë flokë është duke i larë ato në 60 sekonda dhe duke numëruar numrin e fijeve që bie. Humbja e 10 qimeve është normale, por nëse bien më shumë se aq, të shqetësoheni për rënjen e tepërt të tyre. Trashësia e bishtit të flokut ju tregon nëse keni sasi normale të flokut ose floku juaj po rradhohet.
Një bisht i hollë mund t'jetë shenjë se duhet të konsultoheni me një mjek. Po ashtu duhet të keni parasysh se nëse i të rriqni më shumë flokët kur i kapni, do të ndihmoni në rënjen e tyre. Nëse keni përjetuar rënje të shpejtë të flokut, mund të ndodhë që të keni pjesët e kokës tullatse. Nëse vini re diçka të tillë, është një nga shenjat e para të rallimit të flokut. Nëse skalpi është i dukshëm, kjo mund të jetë gjithashtu një shenjë se po humbisni shumë flokë. Është normale që të bien 5-20 fije floku gjatë natës, veçanërisht nëse jeni duke fjetur një jastak pa mbuku. Ato thithin lagështin nga flokët tuaj, duke e lënë ato të thallë të brisht. Por nëse shikoni shumë flokë në jastakun tuaj në mëngjes, kjo potencialisht mund të jetë një shenjë e rënjes së tepër të flokut. Ndaj tregoni të kujdesshëm me sasinë që bien flokët tuaj, pasi mund të ngeleni pa flokë në një të ardhme të afërt. Tregoni të kujdesshëm dhe mos i neglizhoni shenjat që japin flokët tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj ati bëni like dhe ta shpërndani datën në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Rënja e flokut është e natyrshme. Ju humbisni deri në 100 fije floku në ditë, por nëse vëreni grumbull më të mëdhenj të flokëve që u bien, kjo mund të tregojë se ekziston një problem i madh në shëndetin tuaj. Nëse po bien shumë flokët, ju nuk jeni duke konsumuar mjaftueshëm protein. Nëse po ju bien flokët, kjo është një arsye tjetër për të konsumuar proteina çdo vakt. Ato ndihmojnë në lindjen e fijeve të reja të flokut. Mungesa e proteinave bën që flokët tuaj të ndalojnë të rrituri, të bien dhe madje të ndryshojnë në ngjyrën. Gratë duhet të marrin të paktën 46 gram protein në ditë. Sipas nutricionistëve, rekomandohet që marrja e proteinave të vijë nga shumëllojshmëria e burimeve ushqimore, jo vetëm prej mishit. Shtimi i një gjysmë gote fasule e larroshe në darkën tuaj do t'i jap një shtesë për 11 gram proteinash. Një arsye tjetër është se ju nuk merrni hekur të mjaftueshëm. Për vegetarianët ose personat që përpiqen të kufizojnë konsumimin e mishit, të padurit mjaftueshmërisë të hekurit është një shqetësim i vërtetë dhe një dietë ku mungon hekuri mund të çojë në humbje të flokut. Gratë mes moshës 19 dhe 50 vjeç duhet të marrin 18 mg hekur në dietë dhe gratë mbi 51 vjeç duhet të marrin 8 mg në ditë. Por nuk duhet të vraponi për në farmaci për suplementet aq shpejt. Nutricionistët nuk rekomandojnë marrjen e një suplementi hekuri pa e patur të provuar se keni mungesë hekuri dhe pa u konsultuar me një mjek. Në vend të kësaj, shtoni në dietën tuaj ushqime të pasur me hekur. Këto ushqime përfshin omidhje, soj, kungull, thjerza dhe spinaq. Ndjenja e ankthit rreth performancës tuaj në punë ose zënkat mund të kenë ngjarjet që shkaktojnë rënje të flokut. Por situata është jashtëzakonisht stresuese. Diagnoza mjekësore që kërcënojnë jetën, humbja e jetës së një personi të dashur mund të shkaktojnë që flokët të bien edhe për disa javë pas ngjarjes. Kjo humbje e flokut nuk duhet jetë e përhershme. Flokun tuaj mund të rrisni përsëri nëse mësoni të kontrolloni stresin. Ju mund të përdorni produkte të ashpra për flokun tuaj dhe kjo mund të shkaktojë rënje të tij. I përdorni shpesh mjetet e nxehta për flokët të hishë, me shkëlqim ose produkte me kimikate ose vajra për të zbutur flokët tuaj. Flokët tuaj mund të duken mirë për momentin, por në afat të gjatë po dëmtohen dhe rrisin rrezikun për flokët që të bjerë. Përdorimi i mjeteve dhe produkteve të flokëve që janë në një epidemi kombëtare dhe të gjitha këto kanë ndikime shumë negative mbi flokët tuaj. Në vend të këtyre përpiquni të blini produkte natyrale të flokëve, ato që nuk listojnë 40 përbërës kimik të frikshëm. Një arsye tjetër përse ju bien flokët është sepse sapo jeni bërë nën. Çdo mama shtatzan e di shumë mirë këtë. Trupi juaj kalon nëpërmjet ndryshimeve të panumërta gjatë shtatzanisë. Më e rëndësishmja, niveli juaj estrogjenit ndryshon, gjë që, ndër të tjera, shkakton që flokët tuaj të mos bien gjatë 9 muajve që jeni shtatzan, por sapo të lindni, flokët ju bien dhe fjetë e flokët do të këputen më shpejt. Kur është fëmija juaj i parë dhe ju jeni të papregatitur, mund të duket sikur kaloni një lloj tullacllëku. Por për fat të keq, nuk ka zgjidhje të shpejtë që mund të bëjë ndalimin e humbjes së flokut në këto raste. Ju vetëm duhet të dini se ato do të dalin sërish. Gëzimet që jeni bërë nën nuk përfshin të paturit të flokëve të bollshëm. Prandaj, kënaquni me ato flokë që keni dhe shumë shpejt mund të dalin flokët tuaj të rinj
dhe gjendja juaj të kthehet përsëri siç ka qenë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.